Në çdo qytet ka rrugë, por të rrugë nuk mbajnë vetëm hapa. Këtu çdo cep ruan histori, çdo mur ka parë një ëndër, çdo hap është një ritëm. Në rrugë të ritmit nuk kërcejmë vetëm për fitore, kërcejmë për të dëgjuar veten, kërcejmë për të thyer frikën, kërcejmë për të jetuar. Tirana zgjohet me zhurmë të fortë, por zemra rre ndryshe. Diku një djalë apo vajzë nis hapat e para, diku tjetër një ekip po bëhet gati për betejën që do të ndryshoj jetën. Ritmi udhëheq çdo shpirt rebel që nuk pranon të dorëzohet. Rrugët e qytetit i mbajnë të gjitha sekretet. Por sot, ato sekrete do të shpërthejnë në skenë. Sepse ky film nuk është thjesht për kërcimin, është për zërin që nuk e dhemi dot me fjalë, është për energjin që nuk e ndalon askush, është për ne, për ata që gjejnë lerin në lëvizje. Mirë se vini në rrugë të ritmit. Grupi, gati për provat e Selanikut? O, shikoni, po vjen Elen. Si jeni grupi? Shumë mirë! Po mendonin për eventin. Do na duhet diçka që askush nuk e pret. Do ta gjejmë, e gjithë Tirana do të flasi përmes nesh. Në Selanik do ta tundim skenën. Po në shesh, të njëjtën koreografi do bëjmë? Po, të njëjtën koreografi do bëjmë, po tani shkojmë marrim dhuratat se fund viti. Sot do punojmë fort. Duhet jemi gati për festat dhe kampionatin e Selanikut. Olivia, provoje saltron. Je shumë pranë ta bësh perfekt. Okej, profesor. Olivia, si e mirë? Au, komba, më thëm shumë. Aha, duket se thyva. O, komba ime, zogër të ima. O, komba, o, sa më thëm. Thëm shumë. Shumë, duket se thyva. Të thërrasim ambulancën. Nuk është mirë. Dua të iki, dua të kërcej, por më thëm këmba. Dua ta çojmë te mjeku, e patjetër. Këmba. Pro, ku po më qonë? Dua të iki.
Po sikur të mos kthehet dot. Po sikur ta humbas një performancë në shesh? Jo, ajo do kthehet. Por mua më mungon shumë. Mua nuk më intereson për garën, dua vetëm të jetë mirë. Koreografia ka lëvizjet e saj, pa Olivien duket bosh. S'po më hiqin nga mendja. Dhe unë jam keq, kur u rrëzua më ngriu gjakun, më duk sikur e lëndua gjithë grupin me ta. Po, sepse Olivia është zemra jon, pa të edhe prova duken bosh. Mjafton të shërohet sa më shpejt, deri atëherë ne do ta presim dhe kur të kthehet do ta ndizim sallën. Hej grupi, si jeni? Shumë mirë! Jam mirë, mos u shqetësoni. Na thuaj, a të dhem shumë këmba Olivia? Shumë shpejt jam në këmbë dhe dua të shkojmë në Selanik bashkë. Ju jeni motivi im. Ekip për gjithmonë! Pashim! Profe, Olivia duhet jetë me ne. Edhe thjesht për të na parë, a mund ta thërrasim në sallë? Keni të drejtë. Grupi nuk është i plot pa të. Olivia! S'mund të rria dot pa ju. Edhe kur skërcej dot, jam këtu për grupin tim. Mirë se erdhe Olivia! A ju ka munguar? Po! Ky është shpirti i një kampioneje. Sa herë kam ndëruar këtë moment. Sheshi është i madh, mërti i kanë shumë, por unë jam vetëm me veten time. Zemra më rre fort, por nuk është frikë, është emocion. Çdo hap që kam bërë deri këtu, çdo rrëzim, çdo stërvitje, më ka sjellë në këtë çast. Kërcimi nuk është thjesht lëvizje, është zëri im. Sonte nuk jam vetëm një vajzë që kërcen. Jam një ëndër që guxon të dalë në dritë. Jam ritmi i këtij sheshi, jam fryma e rinisë, jam arti që nuk flet, por ndjet. Tani është koha. Jo për të qenë perfekte, por për të qenë vetvetja. Tani është koha, jo për të qenë perfekte, por për të qenë vetvetja. Hej, po çunat ku janë? Diçka po ndodh atje, e jani me mua të shohim.
Mos u fut në rreth, se do duket sikur po tallemi. Nuk dua që njerëzit të qeshin me ne. Atëherë unë që kam problemi, jo egoja jote, ha? Mos më provoko, po hyre të nxjerr nga rrethi pa mëshirë. Me paterica po pato. Unë nuk iki nga askush, as nga ti. Hajde provoje. Shiko sa shpejt rrëzohesh. Ki nuk është territori jot. Let's go! A e dëgjove këtë? Ky është zëri dikuj që nuk ka frikë nga rënja, sepse është ngritur 100 herë. Me mua nuk ka shanse. Unë s'kam mëshirë kur kërcej. E kam fituar me gjak këtë rreth. Let's go! Ndoshta prandaj s'të ka dorë trokitur kur me zemër, por të ka nduar trokitur vetëm lëvizja. Mos guxo të më japësh leksione mua. Nuk dua sherr, dua battle. Largo! Po e ktheni sheshin në sken konflikti. Çfarë jeni duke bërë kështu? Kjo është betej, bro. Jo urrejtje, por respekt. E janë në shesh. Muzikën, apo vetëm po fsheh kërcimin? Ndonjëherë është më bukur ta mbash për vete. Hajde më tërgo si kërcehet kur flet zemra latine. Nëse hy në rreth, nuk ka më kthim mbrapa. Atëherë, le të mos kthehemi. Shiko gjithë drita, Dorin. Festa ka filluar dhe unë ndjehem si para një gare. Edhe unë ndjehem si në pritje të diçka të madhe. Kjo është magjia e fundvitit. Të zjon dhe të përgatit. Është momenti i duhur. Thuaje me zë. Le të fillojë muzika. Let's go! Në Tirana bie drita, Christmas vajnë për çdo shesh. Bora bie zemra ndizetin për të kem ndërmjet shtrejt. Nata gjikë se lënë, ritmi shpërthen. Tirana në shkëllqim të fest, nuk e ndalla s'kush, jo. Bora bie lit, Mi Tirana town, dërsa ritmi rrit. es nëse u las kush posht. Një nat me drita dhe Ëndra që ndizën, kërcim deri mëngjes, kjo fest në mblet të gjithë.
mbrëm sheshi ishte plot me njerëz, por zemra e grupit nuk ishte e plot. E ndjeva, edhe pse nuk isha aty, çdo lëvizje e tyre më rrite në gjoks. Ata do shkojnë në Selanik, do dalin në skenë me ëndra më të mëdha se frika. Dua t'i shot fort. Dua ta din se jam me ata edhe kur nuk jam në resht. Ti je pjesë e tyre, forca jote i shtyn përpara ato. Edhe pse mbrëm në kërceva, zemra ime kërceu me secilin prej tyre. Në Selanik, kur muzika të nis, secili hap i tyre do ketë edhe zërin tënd. Do të duar trokas më fort se të gjithë. Do ju jap gjithë energjinë time. Kjo është ajo që do i bëj të pathyeshëm ato. Selaniku nuk do të shoh vetëm një performancë, do të shoh një familje. Dhe ky moment, pranë pishinës, është betimi ynë i heshtur. Jam gati për ta, për veten, për ne. Selaniku, një qytet që sonte nuk fle. Dritat e ti duken si jetër mbi tokë. Dhe ne jemi këtu, jo si turist, por si ndërrimtar. Kemi ardhur nga larg, me valik se plot lodhje sakrificë. Dhe me zemra që rajnë në të njëjtin ritëm nesër. Nuk është thjesht një performancë, është prova e gjithçkaje që kemi ndërtuar. Çdo hap, çdo djetë shtorëni e na solideri këtu, në prag të një viti të ri. Në nuk kërkojmë vetëm fitore, E di që kam mësuar, e kam bërë 100 herë më sallë, por tu është ndryshe. Këtu nuk ka pas qyrë, nuk ka dyshe më të butë. Ka vetëm momentin. Po sikur të mos ja dalë, po sikur të gaboj. Një zë më thotë të ndalë, një tjetër më thot hidhu. Kam frikë, por frika nuk më ka ndalë kirë. Gjithë këto orë, këto djerës, këto lodhje janë për këtë qast. Nuk jam vetëm një fëmijë që kërcen. Jam ajo që beson të vetja, edhe kur i dridhen këmbët. Nëse bie,
do të ngrihem, por nëse nuk hidhem, do të pendohem. Prandaj, tani është momenti. Nuk janë thjesht rrugë, janë ëndra, sakrifica, lodhje dhe shpresa. Janë net pa gjumë, stërvitje pa fund, dhe besim që nuk u thye kur. Nga rrugët, ku nisi ritmi, deri në skenën ku u dëgjua emri tyre. Five Beats nuk u dhëtuan vetëm drejt një gare, por drejt një prove me vetën. Dhe aty në Selanik në Battle of the Beast, ata e kthyen pasionin në fitore dhe ëndrën në realitet. Vendi i parë, jo si fund, por si fillim e një rruge edhe më të madhe. Kjo është historia e atyre që besuan. Kjo është rruga e ritmit.